Njëtë qështje që do të diskutojmë në studio live, ka të bëjmë vendimi e gjukatës kushtetuese e cila në informërë i dha të drejt studentve të mjekësis në lidhje me atë iniciativ që erdi nga ekzekutivi dhe që pati një reagim të fort, një organizim të jashtëzakonshëm nga studentët e mjekësis dhe që quan edhe në gjukatën kushtetuese e cila me sa duke së fundmi, duke si ju ka dhënë atyre më shumë të drejt krahasuar me ekzekutivin. Por si e kanë pritur ata, pikërisht për këtë do flasim në këto momente, kam të ftuar dhe Dea Gurin, e cila ka qenë edhe një nga organizuesit e studentëve të mjekësisë në këtë betejë të gjatë që me sa duket ende po vjen. Dea, faleminderit, kënaqësi që të kam në studio live. Është kënaqësia për herën e imja, për herën e dytë tani më. Si e pritet të vendim të gjykatës kushtetuese fillimisht? E shikoni si fitore, si barazim, humbje nuk besoj që ishte apo. Humbje absolutisht nuk është. Ma dje edhe në deklaratën që ne dham pas shpalljes së vendimit, tham që në fakt është një fitore për ne, por kjo nuk do thotë që betejë mbaroi apo lufta mbaroi. Është një fitore, por lufta dhe betejë vazhdon. Sigurisht që ma hapat që do ndërmarim do jenë më të bazuar pasi të dali dhe vendimi arsyetuar, se pas daljes së vendimit do të presim një vendim më të qartë dhe më të arsyetuar në bazë të votave që janë dhënë apo mendimeve të pakicës dhe të shumicës. Në bazë të asaj, pastaj do shpreh edhe një qendrim tjetër. Ju si e pritet fillimisht, pra pati gëzim, duhet që ato emocionet e para, pra, sepse nuk është e lehtë, pra student të çojnë gjykatë kushtetuese një ligj i cili vjen nga ekzekutivi, një super majorancë që duhet theksuar. Absolutisht. Në fakt, këtë gjë ne nuk e vëmë re. Nuk e vëmë re sepse lufta ka qenë shumë e gjatë. Dhe nga që kemi luftuar hap pas hapi dhe ka qenë goxha e lodhshme për ne normalisht donim fitoren e plot. Duke ditur sa shpirt kemi dhënë në këtë betejë dhe sa jemi lodhur në këtë betejë dhe sa të drejt kishim përgjatë këtij rrugtimi, se tani më kemi përmendur shpesh të betejë, por në fakt ka qenë një rrugtim i gjatë. Kemi mësuar aq sa dhe kemi dhënë nga vetja. Dhe nuk di ta të tash përshkruaj emocionin e sakt të përjetimit, të vendimit, por gjëja e parë që kemi bërë, jemi mbledhur. Në orët e para, pas marrjes së vendimit, kemi organizuar një mbledhje dhe në atë mbledhje përcaktuam edhe hapa që do ndërmarrim, të cilat sigurisht i para përmenda që do jenë më të sakt dhe do shprehemi më qartë pas daljes së vendimit arsyetuar. Por sigurisht që e pritëm me gëzim. Ishte një, siç e thua edhe vetë, është një përballje me qeverinë, është një përballje me ligjet e qeverisë. Dhe duhet të jemi të gëzuar për këtë fat. Nuk është fitore e vogël. Është një fitore, nuk është e vogël, por nuk e quaj dot fitore të plot. Tani për gjithë ata që na shikojnë dhe kanë pyetje të shumta në mendjen e tyre, kjo do thotë që ju do ikni gjithë në Gjermani tani apo? Jo, absolutisht. Madje vendimi nuk thot këtë. Po. Madje çfarë thot vendimi? Vendimi thot, i thot qeverisë, merre këtë ligj, ktheri shikoje sepse e ke shumë të ashpër. Por, duke u bazuar edhe në mënyrën apo politika që ndjekin shtetet e tjera. Pra, pak a shumë i thot që nxitja apo ligji në vetvete qëllimin e ka kushtetues, por ka një sër antikushtetueshmërisht që nga mbajtja për 5 vite, nga mënyra se si i trajton, nga ky një viti është neni 6, një vit pa pagesë, që këta mjek mund të rrinë pa punë, e citon dhe vetë ligji, gjykata këto ja vë në dukje dhe i thotë, mere këtë ligj, rishikoje, rishyrtoje, riformuloje, pastaj, brenda 3 muajsh, mund të abëm në zbatim. Pra do ketë një ridiskutim komisionet parlamentare? Besoj se po, por mund të ndjekin dhe skenaret e tjera. Pra çdo skenar është i mundshëm në vendin ku ne jetojmë dhe ne nuk surprizohemi më nga asnjë skenar që mund të vi dhe mund të ballafaqohemi, por jemi alert. Pra, çfarë do lloj skenari, ata tani nuk kanë të bëjnë thjesht me ca student që thonë po. Pra ti ma sjell mua ligjin dhe unë të them po pa tjetër. Ti ma sjell mua një marveshje dhe unë të them o, absolutisht jam shumë dakord, jo. Kjo nuk qëndron me ne. Ne do jemi alert në çfarë do lloj skenari. Në qoftë se na pëlqen mënyra se si trajtohet ligji, apo më sakt, trajtohemi me dinjitet përballë këtij ligji, do jemi shumë dakord të afirmosim ose përkundrazit paguajmë tarifën që do përcaktohet. Pastaj për tarifën është histori më vete. Për gjithë ata që ndoshta kanë harruar, cilat janë pikat kryesore që kërkoni të ndryshojnë te ky ligj, sepse në bazë asaj besoj do fillojë të diskutohet për ta rishkruar. Ne kishim pika të tjera në fakt. Në sipas edhe kërkesë padisë që kanë bërë avokatët, ne kërkonim që të anulloheshin nenet 4 dhe 5, që janë nenet
në lidhje me vitet e punës, pra të anulloheshin, të shfuqizoheshin komplet, nga 2 deri në 5 vite mos kemi të bëjmë me detyrim të tillë në kohë, por dhe sankcioni në tarif. Pra nuk duhet të ishte ky 2.5 milion që paguhej në rast se ti nuk nënshkruaje kontratën. Përsa i përket pjesës së tarifës, gjykata kushtetuese shprehet që nuk kanë të bëjnë, nuk i përket gjykatës për ta shqyrtuar, kështu që me siguri ne do ndjekim një rrugë tjetër që është në lidhje me tarifën, do të shojmë sërish në gjykatë, por kjo duhet diskutuar me avokatët. Nga krahu tjetër, kemi kërkuar dhe kemi përmendur një sër kërkesash që lidhen me ligjin, që nëse doni të bani ligje të tilla që i detyrojnë studentët, mjekët sapo diplomuar të punojnë në Shqipëri, kemi thënë që duhet përmirësoni kushtet, do t'i garantoni dhe madje kemi diskutuar dhe herën tjetër, herën e kaluar në studio bashk, një përmirësim të të gjitha kushteve të punës, nga rroga, nga mundësia dhe rritja profesionale, etjere, etjere. Pra janë pa fund që në fakt janë problemi real pse këta mjek largohen dhe jo vetëm mjekët largohen. Kjo është problemi real. Nuk është problemi hajdim bajm dhe u zgjidh. Dhe në fakt unë jam e sigurt, jam shumë e sigurt, që pasi të filloj zbatueshmëria e këtij ligji, unë nuk e di ku do jem, por e sigurt që do jem brenda Shqipërisë. Jam e sigurt që vetëm do ikësh. Ja, absolutisht jo. Këtu do jem. Por në qoftë se do jemi të aftë të shohim efektet e këtij ligji, do jemi këtu për t'i parë, më beso që nuk do jenë të mira. Ka filluar t'i japi efektet që verën e kaluar me maturantët, me uljen e regjistrimeve, do vazhdoj me efektet. Pra ka dekurajuar të rinë që të ndjekin? Absolutisht, i dekurajon, sepse më mirë thot një i ri 18 vjeçar të shkoj të punoj, të studioj, të punoj diku jashtë dhe të paktën e di që vlerëson për çfarë bëj, se sa të rinë një vend që më hedh tutje sa po t'jepet mundësia. Dhe kjo është gabimi, nuk vlerësohet truri që ka ky vend. Dhe në fakt, Shqipëria ka tru. Tru që po e merr bota. Dea, te ky vendimi i gjykatës kushtetuese, pra do ketë një rishqyrtim përsëri të ligjit. Nëse do ketë një kërkesë për të bashkëpunuar ose për të diskutuar, se bashkëpunimi ndoshta është fjalë e madhe, për të diskutuar në shumë madhe. Komisionet parlamentare nga majoranca. Se besoj që opozita me sa pash në rrjetet sociale ju ka dhënë mbështetjen. Jeni të gatshëm që t'uleni dhe me palët e majorancës, ndoshta Ministria e Shëndetësisë, Ministria e Arsimit, absolutisht, deputetët e Partisë Socialiste. Nëse na jepet koha nevojshme për të diskutuar në lidhje me ligjin, ne jemi shumë dakord dhe madje jemi shumë të hapur të diskutojmë. Nuk e di nëse ju jeni në dieni, në fakt jeni në dieni, në qershor korrik kemi përmendur këtë pjesë, pikërisht këtë pjesë që hajde ulemi diskutojmë. Nuk jemi armiqtë askujt dhe nuk kemi armik askënd. Pra nuk kemi agenda politike, po themi. Pra nuk kemi absolutisht jo. Nëse dikush mund të ketë krijuar opinione që... Janë opinione që në fakt pritën të krijohen, kur nuk... Njerëzit nuk besojnë, e kam shumë të vështirë të besojnë ditët e sotme, duke parë se si po vinë gjërat. Por nuk ka agend politike. Mund të ketë mbështetje, se cilë në fushën... Është tjetër gjë. Opinione, mbështetje, orientime, është tjetër gjë. Absolutisht, është mënyra zgjedhje personale, por për sa na përket zgjedhjeve tona, ne si grup interesi, ne jemi dakord të ulemi të bashkëbisedojmë. Jo vetëm ne, por në gjykimin ton duhet të jenë dhe mjek, duhet të jenë dhe palë tjera interesi që i din problemet e sistemi shëndetësor dhe atij arsimor. Pra, kur ulesh të flasësh për një ligj, duhet të ulen të gjitha palët të diskutojnë se çfarë i bën mirë këtij vendi, jo thjesht për interesa vetjake, secili prej palëve. Pra një tryezë e gjerë diskutime. Absolutisht, madje në kohë, e shtrirë në kohë, një tryezë e gjerë, ku qa qalon, qa duhet përmirësajmë, ku mund të ndryshojmë, ku duhet të ndryhymë dhe ku nuk kemi pëse ndryhymë. Po që se ndalemi te propozime që ju mund të keni, bëjmë dhe një përsëritje, dhe dua ndoshta, është ende herët ju se keni vendosur akoma me njëri tjetrin. Akoma se janë bërë ato diskutime që ti keni. 5 vite rënë nga gjykata kushtetuese, pra që bllokohet diploma. Se ishte shumë i ashpër, ishte ashpër si mas. Bijem shumë dakord në këtë pikë. Sa duhet të jetë? Një afat i kënaqshëm dhe për ju. Një vit, dy vite. Ti do një mendim të sinqert. Tani, në gjykimin tonë dhe në propozime që ne kemi bërë para prake, para se të dilte ky vendim, ne thonim që bëjeni me zgjedhje, me dëshirë. Kush ka dëshirë, i ofroni dhe një rrogë minimale, siç bëhet për disa degë të tjera prioritare, dhe sigurisht që do ketë shumë student që do ofrohen vetë ta pranojnë si kontratë. Ndërsa kontrata në rastin ton nuk është e tillë. Kontrata thjesht të thotë që ti do firmosësh, në të kundër do paguash.
Pra ti nuk e asnjë lloj motivi apo asnjë lloj shpërblimi për këto vite apo për këtë punë apo për këtë kontratë që ke firmosur. Sepse 6 vite ko mjekësi, besoj është goxha e vështirë dhe goxha e gjatë. Por ditë them që duhet goxha punë me të gjitha grupet e interesit për të nxjerr problemet nga fillimi. Që ti kam thënë edhe një herë, janë që nga sistemi arsimor që çalon shumë, nga praktikat, nga literatura, nga klasa që nuk i kemi, nga godina që nuk e kemi. Besoj se shteti duhet të vërë dorë dhe të investojë tek to, pastaj të kërkoj gjitha këto që po i kërkoj. Edhe detyrimin nga ndërsa përsa i përket viteve të punës, ne nuk kemi qenë dakord për vite pune të detyruar, sepse e përmenda, nëse ti më detyron të paktën më thuaj a dëshiron ta bësh diçka të tillë dhe jo të më sankcionosh. Kuptojmë. Kam edhe një pyetje të fundit për të bërë në lidhje me aksionin e tarmës. Qose nuk do pyeteni përsëri, por gjithçka do kalojë në komisionet parlamentare dhe nuk do merret mendimi juaj ose nuk do respektohet. Ti më the pak më herë që jeni alert. Alert çfarë do thotë? Mund të keni përsëri protesta nëse nuk do dëgjoheni apo çdo opsion është në tavolinë. Kjo është diçka që unë besoj se nuk do kemi nevojë të arrim deri te protestat, se palët do tregojnë shumë mirëkuptuese. Tani gjykata a mori nxori vendimi dhe nëse ne si student, pavarësisht se nuk donin vite pune të detyruara, apo bijem dakord me vendimin e gjykatës dhe i themi gjykatës ti ke të drejtë. Njëkohësisht jemi në bashkëbisedim, jemi dakord me çfarë do na thonë dhe avokatët tan, pra jemi për herë në kontakt me njëri tjetrin, në komunikim me njëri tjetrin. Nëse ne jemi dakord në këtë pikë, pavarësisht se është fitore e pjesshme, atëherë pala tjetër me humbjen e saj do të jetë po dakord dhe e ka detyrim të zbatoj vendimin e gjykatës. Dhe nuk duam të arrim dhe një herë në protesta, të mbushim sheshet dhe një herë, të dalim dhe një herë të lëmë orët e mësimit për t'ju thënë dhe për t'i dhënë leksione qeverisë se si t'i trajtoj studentët. Mendoj se protestat po janë tregues i fort kulture, guximi, vendosmërie, këmbgulje, por kjo nuk duhet t'jetë mënyra se si duhet zgjidhur gjërat. Përderisa ke detyrim, duhet ta kryesh detyrimin, t'i ftosh palët dhe t'u tregosh se çfarë duhet të bëjnë. Dhe falenderoj shumë që ishe në Studio Live, shumë suksese dhe shpresoj që të zgjidhet edhe kjo kaos që ju me të drejtë e bët shumë të madhe. Falenderoj. Shumë faleminderit juve për kohën dhe për mundësinë që na jepni. Faleminderit. Do të tani është momenti për të shkuar në reklama, qëndroni me ne, kthehemi përsëri me lajme të tjera.